Në zgjedhjet parlamentare në vitin 2016, 38 gra u ulën në karigën parlamentare, ndërsa në këto zgjedhje do të ulën gjithsej 43. Kjo do të thot se 5 gra më shumë do të kenë në parlament për dalim nga 4 vitet e kaluara. Megjithatë, parazia gjinore në parlament është shumë larg. Në zgjedhjet parlamentare në vitin 2016, 38 mandate u kanë takuar grave, ndërsa 82 mandate burrave. Në këto zgjedhje, 43 mandate u takojnë grave, ndërsa 77 burrave. Në qoftë se mandatet ndahen sipas gjinisë, në të gjitha njësisë zgjedhore ekzistojnë dallime të konsiderueshme, veçanërisht në njësinë zgjedhore numër 6, ku numërojnë 14 deputet burra, ndërsa 6 gra, në njësinë zgjedhore numër 1. 6 gra, 14 bura, në njësinë zgjedhore numër 2, 7 gra, 13 bura, në njësinë zgjedhore numër 3, 8 gra, 12 bura, në njësinë zgjedhore numër 4, 8 gra, 12 bura, në njësinë zgjedhore numër 5, 8 gra, 12 bura, në njësinë zgjedhore numër 6, 6 gra, 14 bura. Në këto zgjedhje, LSDM është më i afërt me përfaqësimin e grave, 21.3% u takojnë grave, ndërsa 58.7% u përkasin burave. VMRO DPMN ka 38.6% gra, ndërsa 61.4% bura në parlament. Nga 15 mandatet e BDI-s, 26.7% shkojnë për grat, ndërsa 73.3% për burat. Në Aleancën për Shqiptarët dhe Alternativë, pjesëmarrja e grave është 25%, ndërsa 75% burra. PDSH dhe Majta nuk kanë asnjë grua, duke marrë parasysh se kanë marrë më pak mandate. PDSH 1 dhe Majta 2. Ilira Dauti për herë të parë do të ulet në karikën e deputetës nga Aleanca për Shqiptarët. Ajo thotë se në vend ende nuk është arritur të nxirret më e mira nga ajo që në fakt ka një grua në këtë shtet. Ne jemi në një situatë që femra ende nuk e ka të drejtën elementare për të patur një vend pune. Ja, për shembull, nga 160.000 të papunë që janë në Republikën e Maqedonisë së Veriut sipas Entit Shtetëror për Statistikë, prej atyre 67.000 janë femra, ndërkaq 24% e tyre, apo mbi 17.000 janë me shkollim universitar. Në secilën prej tyre, unë shoh një kandidate, një potenciale, njëherë për të pasur një vend pune, një profesioniste të shkëlqyer, pastaj pse jo edhe një kandidate për deputete. Edhe Latifa Shikovska nga sektori jo qeveritar do të hyjë në kuvent. Ajo thotë se do të punojë në krijimin e politikave që do të ndihmojnë fillimisht të romëve. Kako bezdomnishtvo to isto problem vo romskata zajednica. Problemi më i madh është që ka shumë rom të pastrej. Në programin ton është e paraqitur ndërtimi i 777 banesave sociale, përfshir një ndërtesë në shutorizare. Sigurisht në nivel kombëtar, Komiteti Rom është duke u përballur me problemin e infrastrukturës, mungesën e qasjes në institucionet të caktuare lokale, sepse aty duhet të ndërtohen kanalizime fekale dhe atmosferike. Merita Kojagjiku është njëra prej 4 grave e BDI, se cila do të ngritë zërin për të drejtat e grave në kuvent. Ma tepër do të nisem nga ajo punësimi i të rinjve, normale dhe të rejave, punësimi dhe në ato vende ku nuk ka përfaqësi shumë e madhe e shqiptarve, edhe të rinjve, aty do të mundohem në atë pjesë. Po dhe ka dhe shumë gjana tjera, po do të shofim ma tepër do të përqëndrohem Karinias, por edhe anën tjetër edhe për femrën shqiptare të vendet, janë si thatë ju, tjenë në vende kyqe, se me vërtet kemi shumë femra zonja. Në zgjedhjet parlamentare 2020 nga 120 deputet, 43 janë gra, që do të thotë përfaqësimi i burrave do të jetë dyfisht më i lartë.